Kurti, përveç rrymës, çka ka mashtru? Dhe kur jam fut në 1919, me 2019-ën. Du me pos një platform edhe për me bo koncerte verës ku vinë diaspora, një livadh ku mujnë me lëshu nonat me lujt. A dojna, pse dojna? A din bile pse dojna? Më nësh mi spjegu pse Se jam dojna? budalliq. Niveli shpejtësisë së punës së Ministrisë Drejtësisë dhe cilësisë gjithashtu mund të krahasohet me nivelin e shpejtësisë të shpërndarjes së vajit në tepsi. A i bie kjo që ka qenë një farë mashtrimi me një lojë fjalësh? Cili mashtrim? Ma thëni premtimin e zotit Kurti. Përveç rrymës, çka ka mashtru?